ndala me këtu të ura e Vallit Madh, me peligrinë e parë që bëjnë një rrugë të plot paketë, po që paketë shumë sepse Ermani së bashku me Edin kanë qenë dhe kanë bërë sinjalistikën, ishte perfekt, domethënë e përmend edhe prapë, ka një miksim të udhës së zojës tek ulla e madhe, një udhë e hershme, dhe u ndalen këtu te ura mesjetare. Në fakt u ndalen për të thënë diçka që është një nga urat më të rëndësishme, absolutisht dhe është një nga veprat më interesante që është bërë në të gjitha ndërtimet shqiptare. Sepse kemi një elementri për te urave të varrave që janë pak më të hershme. Pra ky model që është përdor, pra modeli urave të varrave ka vazhduar pastaj edhe deri në Ali Pash Tepelenës, po ashtu është përdor edhe tek kanali i Llashit Zi që është ndërfanë me radhë. Pastaj këtu kemi një lloj gjëje që është pak më modernitet, përdoret trasa e më radhë. Kjo është. E përmend edhe kjo nuk do të jetë shumë. Okej, këtu ka një hec, mos po flas asnjë fjalë për të, por pa ka pas detyrimin më të vogël, më minimal, për të bërë një urë siç ka qenë, për ta sjell gjithë sponsorët që kanë qenë për ta sjellë siç ka qenë. Dhe ajo urë me patjetër duhet të kthehet shumë. Nga ana tjetër, unë do t'i bëja një apel mikut tim Bert Melyshi, kryetari i bashkisë. Tani kjo rruga që është bërë në kamp, por kjo mund bëhet edhe me makina. Besoj që Mondi është ekspert i turizmit aventurës, po me motorë, me makina të rrelli, mund përdor, normal që është ja vlen dhe e meriton për të lidhur edhe epokat historike të etrave tanë me kohët e sotme, për pas një rrugë, një urë atje, dhe nuk janë masa 5 km, nuk janë për ta lidhur me Simonin. Kështu që i farë mënyrë normal, përveç se lëvizjet që bëhen në kamë këtu më radh, por mund bëhet edhe me makina. Ka të tjerë sepse nuk është e kufizuar që të jetë vetëm një moshë e re, sa e ka bë Pali, po nuk na bëjnë 70 vjeçar të. Pra, e kupton. E bëjnë moshat e reja në kam, por mund ta bëjnë edhe me makinën. Unë besoj që edhe ajo duhet bë, edhe të lidhet Simoni me këtu, se lidhet shumë shkurt, pastaj s'ka nevojë Mirani për të nga Bukmira etj me radhë, dhe të lidhet këtu me shkallën e madhe, pra me rrugën që është nuk për fat mirë, edhe me shpalin në autostradë është kaq. Unë ju falenderoj shumë, ishte gjë jashtëzakonshme, bravo qoftë. Do të mbetën një histori, na ngaherë duket pak si kështu si alegri, por do të mbet një histori, kush janë peligrinët e parë, Ermani. Kështu që ti je ndër peligrin më interesant që ka pasur Shqipëria. Dhe po me të gjithë histori duhet më rënë sa të Jo, do mbeteni.